Lajmi i fundit. Libani shpat luftë Izraelit. Izraeli lufton të dy kombet. Ushtria amerikane lë lindjen e mesme. Në ditën e 10 të betejës së Izraelit me Hamasin, Izraeli po përparon në kufijtë e tij verior me kundër Hezbollah të mbështetur nga Irani, e cila është e vendosur në Liban. Luftimet vazhduan të ndizen si në veri, ashtu dhe në jug të Izraelit sot. Forzat e mbrojtjes izraelite shkatëruan infrastrukturën militante dhe synojnë bastionet e Hamasit. Sipas dhënësit e IDF-s, Izraeli ka përfunduar eliminimin e vendeve të Hamasit në jug të vendit dhe është në dieni të çdo izraelitit të mbajtur rob në Gaza. Forzat e mbrojtjes izraelite kishin në shënjestër selina Hamasit në Gaza. Përleshjet mes ushtarëve izraelit dhe palestinez në Gaza u përkeqësuan më tej sot. Por kufiri Izraelit me Libanin mbetet i rrezikshëm. Armistit shpërthyen pasi organizata terroriste Hezbollah, e mbështetur nga Irani, bombardoi Izraelin dhe u përpoq të sulmonte kufirin. Sipas forcave të mbrojtjes izraelite, shumë të dyshuar kaluan në Izrael nga Libani. Trupat izraelite shkuan në vend ngjarje. U urdhërua që banorët të disa qyteteve veriore të qëndrojnë brenda shtëpive të tyre. Grupi militant Hezbollah lëshoi shumë raketa dhe prej dhe artillerie në tre pozicione izraelite në territorin e kontestuar në kufirin e Libanit me lartësinë Golan të pushtuara nga Izraeli. Në një deklaratë, Hezbollah u deklaroi se sulmi, i cili përfshinte një numër të madh raketash dhe predhash artillerie, ishte në mbështetje të rezistencës palestineze. Pozicionet e izraelite dyshohet se ishin në shënjestër të drejtë për drejtë. Sipas vlerësimeve paraprake, Libani qelloi 12 raketa në drejtim të Izraelit, 2000 u shpërthyen në territorin izraelit. Pasi nuk arriti objektivin, njëri prej tyre shpërtheu në territorin libanez. Ndërkohë, kishte indikacione për lëshimin e një sinjali paralajmërues ajror në veri të Izraelit rreth orës 14. Paralajmërimi u komunikua qyteteve Iftekh dhe Ramat. Disa militantë që kishin hyrë në Izraelin verior nga Libani u vranë nga antarët e forcave të mbrojtjes izraelite. Forcat izraelite të mbrojtjes janë vendosur në gatishmëri të lartë pas një incidenti të raportuar të sigurisë në vend banimin Shtola, në kufirin perëndimor të Izraelit me Libanin. Kur ushtria izraelite zbuloi një dobësi në murin kufitar, ata dyshuan për infiltrim nga Libani. Ushtria izraelite ishte korrekte në zbulimin e këtyre pajisjeve dhe shkatërimin e tyre përpara se të fillonin sulme terroriste. Pas sulmeve të Hezbollahut, një raketë izraelite shkatëroi një kull vrojtimi të Hezbollahut, e dukshme përgjatë kufirit libanez në një video të medjave sociale. Ushtria izraelite pranoi se përdori avionët luftarak F-16 dhe helikopter luftarak për sulmuar objektiva të ndryshëm në Liban. Hezbollahu pretendoi se kishte lëshuar raketa kundër tre vend banimeve izraelite, por ushtria izraelite pretendoi se kishte goditur një nga bazat e tyre në Liban. Sipas forcave paqëruese të përkohshme të Kombeve të Bashkuara në Liban, e cila raportoi shpërthime pranë Al-Bustan në kufirin jugperëndimor të vendit me Izraelin, ushtria libaneze lëshoi një paralajmërim për publikun që të shmangte zonat afër kufirit jugor për shkak të sulmeve ajrore dhe artillerive izraelite. Hamasi dhe organizata tjera palestineze organizuan protesta përgjatë kufirit të zonës me Izraelin, duke kërkuar heqjen e embargos. Organizata e fuqishme ushtarake Hezbollah, e cila mbështetet nga Irani, ka deklaruar mbështetjen e saj për popullin palestinez. Ajo pretendoi se kishte gjuajtur preda artillerie dhe kishte drejtuar raketa në tre pika të fermës Sheba. Gjatë luftës gjashtëditore të vitit 1967, Izraeli pushtoi zonat Shabab që Libani kishte pretenduar. Sipas një deklarate të ushtrisë izraelite, ajo gjuajti preda artillerie në territorin libanez, në përgjigje të zjarrit me mortaja ndërkufitare. Sipas ushtrisë izraelite, një nga dronet e saj goditi një stacion të Hezbollahut në artaveria të fermës Sheba. Izraeli deklaroi se të shtënat me armë u drejtuan në territorin izraelit vetëm pak minuta më parë nga një vend në Liban që ushtarët e tij kishin goditur me zjarr artillerie. Ushtria izraelite tha se do të vazhdojë të garantojë sigurinë e popullit të Izraelit dhe se është e përgatitur për çdo rast. Tel Avivi ka në pronësi fermat Sheba, një sipërfaqe prej 39 km shkatror që nga viti 1967. Si Siria, ashtu edhe Libani, pretendojnë pronësinë e fushave të Shebës. Natyra e goditjes së objektivit nuk u specifikua në deklaratën ushtarake izraelite. Sipas ministrit të jashtëm të Libanit, Abdullah Abu Habib, nëse Izraeli nuk do të pushtonte Libanin,
Hezbollahu, një organizat terroriste, nuk do të fillon të një luft me Izraelin. Shpalja erdi një dit pasi Hezbollahu lëshoi raketa në Izrael në mbështetje të Hamasit. Si pas ministrit të jashtëm, qeveria libaneze ka zhvilluar bisedime me Hezbollahun për zbuluar pozicionin e tyre në konfliktin midis Izraeli dhe Gazës. Si pas ministrit të jashtëm të Libanit, Hezbollahu nuk do të përfshihet në luft nëse Izraeli nuk kërcënon Libani. Ministri i jashtëm libanez besonte se duke bërë të deklarat, ata i këshin bindur Hezbollahun se nuk do të merrnin pjesë në betej. Hezbollahu, nga ana tjetër, sulmoi zonat veriore të Izraelit, sepse refuzoi të mbante premtimin. Si rezultat i vështirësive të sigurisë në veri të Izraelit, forcat izraelite të mbrojtjes kanë përforcuar autoritetin e tyre mbi këtë zonë. Ushtria izraelite tashmë ka vendosur batalione tankesh në kufirin me Libanin. Masat izraelite pranë kufirit libanez tregojnë se Izraeli beson se Hezbollahu libanez, një grup tjetër militant me lidhjen me Iranin, është i përgatitur të hapë një front të dytë në veri, përsa kohë që sulmet provokuese nga Libani vazhdojnë, ndërsa Izraeli lufton militantët e Hamasit në Gaza. Vëzhguesit e afërt të betejës po pyesin nëse Hezbollahu donte të fillonte një sulm të madh ndaj Izraelit, dhe nëse po, a nuk do të kishte më kuptim zbatimi planit në të njëjtën kohë me ofensivën militante të Hamasit për ta trajtuar këtë mëtej? Mund të ketë një mori arsyesh pse forcat e Hezbollahu dhe Hamasit nuk sulmuan në të njëjtën kohë. Për shkak të kërcënimit paraqitur nga Hezbollahu në veri të vendit, Izraeli u detyrua të zhvendosë një pjesë të konsiderueshme të forcave të tij të armatosura nga lufta kundër Hamasit në kufirin libanez. Megjithatë, Hezbollahu dhe mbështesit e tij iranian mund të kenë llogaritur se hyrja në luftë më vonë do të ishte shumë e dobishme, sepse një sulm toksor izraelit në Gaza do të rezultonte në mënyrë të pashmangshme në viktima civile dhe do të provokonte një protestë publike rajonale. Këto argumente mund të nxjerrin në pa sjelljen e qetë terroristëve të Hezbollahu në Liban. Izraeli duhet të vazhdojë me kujdes në fazat e fundit të operacionit, duke qenë se rebelët e Hamasit kanë disa armë të prodhuara nga Irani. Ushtria izraelite duhet të jetë përgatitur edhe për misionet më të vështira. Për shkak të militantëve të Hamasit, armëve antitank të furnizuara nga Irani dhe një flotë dronësh të aftë për të goditur tanket izraelite, operacionet toksore të Izraelit mund të rezultojnë më të vështira sesa ishte parashikuar. Forcat izraelite, duke eliminuar të gjithë militantët dhe duke shkatëruar arsenalin e Gazës, do të eliminonin një kërcënim serioz për të ardhmen e Izraelit. Megjithatë, veprimet e forcave izraelite do të jenë të kushtueshme. Nëse ushtria izraelite nuk i zbaton, ata mund të përballen me pasoja më të rëndësishme. Ndryshe nga kaluara, Izraeli nuk do të lejojë që Hamasi të vazhdojë të dominojë Gazën. Për të mposhtur Hamasin, forcat e mbrojtjes izraelite do të duhet të nisin një luftë toksore në Gaza. Para fillimit këtij operacioni, së pari duhet të neutralizojnë militantët e Hamasit që depërtojnë Izrael, në mënyrë që të rimarë kontrollin e gjysmës jugore të vendit. Forcat e mbrojtjes izraelite janë në kërkim të refugjatëve të Gazës në të njëjtën kohë, sipas dhënësit ushtarak Jonathan Conrex. Mund të themi se ushtria izraelite është në vëzhgim për të parandaluar sulmet e mëtejshme ndaj Izraelit nga militantët e Hamasit. Forcat mbrojtëse izraelite kanë kryer sulme ajrore pa ndalesë në rripin e Gazës, duke shkatëruar objektiva të ushtarak. Përveç bombardimeve ajrore, forcat izraelite kanë rrethuar plotësisht Gazën. Ministri i Izraelit i Mbrojtjes, Yoav Gallant, tha se Izraeli do të mbyllte aksesin e enklavës palestineze në benzinë, ushqim, ujë dhe energji elektrike. Për të dhënë fund rrethimit izraelit, luftarët e Hamasit mund të përdorin taktika më vdekeprurse. Forcat e mbrojtjes izraelite duhet të jenë vigjilente. Kur do të nisin ofensivën e tyre toksore forcat e mbrojtjes izraelite? A mund të nisë Libani një sulm të befasishëm ndaj Izraelit? Çfarë do ndodhë në linjën e mesme nëse forcat e Hamasit detyrohen të largohen nga Gaza? Mbani një sy në këtë hapësirë për përgjigjet e këtyre dhe pyetjeve të tjera. Unë vlerësoj vëzhgimin tuaj. Dëgjohemi në video.